Kadri Prushi, 53 vjeç dhe Altin Pajaziti, 23 vjeç, të dy banues në Kosovë janë arrestuar këtë të martë nga policia e Tiranës, të akuzuar për trafik armësh. Ata u ndoqën nga forcat operacionale të Tiranës sapo kaluan kufirin nga Morina në Kukës dhe deri afër kryeqytetit, ku kishin synim të shisnin 2 pistoleta me një vlerë tregu afro 10.000 euro. Trafikantët u ndaluan në autostradën Lezhë-Fushkruj, ndërkohë që në mjetin e tyre efektive gjetën dhe municione luftarake. Burime bëjmë në dije se policia kishte informacion për ardhjen e tyre me qëllim trafikimin e armëve. Të njëjtat burime saktësuan se pistoletat janë të modeleve të fundit, njëra prej tyre shpërëdhim belg, konsiderohet e veçantë dhe ka një çmim relativisht të lartë, jo si të pistoletave të zakonshme. Njëri prej të arrestuarve, Kadri Prushi, rezulton të jetë dënuar me burg në Zvicër për trafik droge, ndërkohë është i skeduar dhe për trafik armësh në vendet e Europës, në Kosovë, Shqipëri dhe më gjërë. Dy të arrestuarit nuk janë treguar bashkëpunues me policin, pasi në seancën e marrjes në pyetje nuk kanë pranuar të tregojnë se ku do i shisnin armët.